Kujdesi oral duhet të filloj me daljen e dhëmbëve të para të njeriut. Kujdesi për higjienën orale duhet të vijoj edhe më tej, sepse është qenësor për shëndetin dhe mirëqenien e përgjithshme gjatë gjithjetës. Në kopshte të ndryshme nga ana e mjekës stomatologe e Visnaço, janë organizuar konkurse me qëllim sensibilizimin e fëmijëve për higjienën orale. Prindrit janë ata që luajnë një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e dhëmbëve të fëmijëve, ndaj është e këshillueshme që të shkohet për vizitë 2 herë në vit. Pas daljes së dhëmbit të parë, është mirë që fëmia të prezantohet me dentistin, që të shihe nëse ka keq formime të nofullës, nëse ka probleme të tjera. Nëse shkojnë që të vigjël tek dentisti, mësohen që është një gjë jo e frikshme. Mësohen të lajnë dhëmbët e parë kur janë të vigjël. I shikojnë nëse ka keq formime të nofullës, nëse ka mangësira në dhëmbët e qumshit, kështu që nëse prezantojnë që të vegjël me këto gjëra, atëherë ata vazhdojnë dhe ecin shumë mirë. Tek moshat shkollore duhet kitë parasysh që fillojnë ndrimet e dhëmbëve, në moshën 6 vjeç fillojnë dhëmbët e reja të përhershme të dalin dhe prindrit në këtë moshë e kanë të vështirë të ndajnë cilët janë dhëmbë të qumshit dhe cilët janë dhëmbë të përhershëm. Dhe zakonisht ne shohim fëmijë të moshës 6-7 vjeç që vinë me dhëmbë të përhershëm të cilët janë të shkatëruara tashmë. Sepse është kjo mendësia që hasë është dhëmbë qumshi dhe do të ndrohet, por është dhëmbë i përhershëm. Duhet të kujdeseni. Sa më herët të filloni të kujdeseni për dhëmbët tuaj, aq më mirë do të jetë për ju. Kontrolli i rregullt te dentisti, një higjienë e rregullt e gojës, shërben për një buzëqeshje të bukur dhe të shëndetshme gjatë gjithjetës.